në pakullin dorë. Kur Ali Fakro shtron një varg çokoladash të mbushura me fëstëk në mëngjes në furrën e tij në Berlin, ai e di se ato do të zhduken brenda pak orësh, i frymzuar nga suksesi viral i delikatesës krokante të njohur si çokolata e Dubait. Fakro, 32 vjeç, gjeti një recetë dhe filloi të bënte versionin e tij 2 muaj më parë. Ditën e parë bëra 20 copë, por ato u zhdukën shpejt nga raftet. Të nesërmen bëra 50. Të gjitha u shitën po ashtu, thot ai. E ashtu quajtura çokoladë Dubai u shpik në vitin 2021 nga sipërmarrësia britaniko-egjiptiane Sara Hamuda me qendër në Dubai. Ëmbëlsira e trash përbëhet nga një copë çokoladë zbukuruar me dorë, me mbushje të ndryshme të çuditshme. Ndërsa shija e veçantë vjen nga kremi me fëstëk. Çokolata u bë virale kur influencerja e ushqimit në TikTok, Maria Vehera, postoi një video të saj, duke ngrënë një të tillë në makinën e saj, dhe që atëherë postimi është parë më shumë se 100 milion herë. Çokolata origjinale është në dispozicion vetëm të klientëve vendas, në sasi të kufizuara, por trendi ka çuar në një shpërthim të versioneve të kopjuara të çokoladës në mbar botën. Fakro, që drejton Abu Khalid Sweets në Berlin, eksperimentoi disa herë me receta të ndryshme, përpara se më në fund të mbërrinte tek përbërës i duhur për t'i dhënë kremit të fëstëkut shijen e tij të famshme, një pastë e grirë imët e lindjes së mesme e njohur si kadaifi. Gjermanët janë përpjekur të blinë çokoladën me shifra që shkojnë edhe mbi 100 euro në internet. Javën e kaluar, një 31 vjeçar u kap në dogan duke tentuar të kontrabandonte 45 kg çokoladë në Gjermani nga Zvicra. Kur prodhuesi zviceran Lind prezantoi versionin e vet të çokoladës Dubai në Gjermani këtë muaj, klientët u vunë në radhë gjata për orë të tëra në të ftohtë për të marrë një në dorë, duke kushtuar deri në 20 euro, ajo shumë e shtrenjtë se çokoladat e tjera, por kjo nuk ste pas kënd. Kam pritur 10 orë, jam këtu që nga mesnata vetëm për të shijuar këtë çokoladë, thot një student 18 vjeçar jashtë një dyqani Lind në Stuttgart. Dhe ndërkohë shumë nga ata që qëndrojnë në radhë nuk është se me zor prezi ta shijojnë atë. Ka nga ata që e blejnë për 15 ose 20 euro dhe e shesin në internet për gati 100 euro. Madje në eBay ka oferta deri në 300 euro. Pra janë para të shpejta dhe të lehta.